Mbi 100 kg kokainë u zbulua nga policia në një magazin në Vaqar të Tiranës, fshehur me sarkave me banane, ardhur me kontejner nga Ekuadori. Policia shtetit sqaroi se operacioni koduar Romanati u finalizua mbrëmjen e sentes, ndërsa në pranga ran 3 persona. Kontejneri me banane u nis nga Ekuadori dhe kaloi tranzit në Itali për të ardhur në Durrës. Autoritetet ligjzbatuese italiane kanë konstatuar mungesën e plumçes, vulës, për këtë arsye kanë ushtruar kontroll dhe kanë konstatuar mungesë të disa arkave me banane. Pas këtij konstatimi, kanë mbyllur dhe riplumbosur kontejnerin, duke e shoqëruar me proces verbalin përkatës, njofton zyrtarisht policia. Por si ka mundësi që në Itali nuk u konstatua droga? Burime për report televizion thanë se në tranzit nuk i nënshtrohen kontrolleve për drogë kur nuk kanë sinjalizime. Burime konfidenciale nga grupi hetimor thanë se ka dyshime që nga Ekuadori të jetë nisur rreth 1 tonë kokainë dhe trafikantët të kenë ndërhyrë duke hapur kontejnerët në Itali për të tërhequr një sasi të madhe të drogës. Kjo shpjegon edhe arsyen e mungesës së disa arkave me banane që konstatuan autoritetet italiane. Ndërsa sa i përket drogës që mbeti mes kutive në kontejner, ose trafikantët nuk e kanë gjetur dot, ose ka pasur destinacion Shqipërinë. Sipas policisë, kontejneri ka kaluar si i pastër edhe kontrollin me skaner në portin e Durrësit, por rrugës për në magazinat në periferi të Tiranës, në Romanat, kamioni është ndaluar nga persona ende të pa identifikuar, të cilët për disa minuta kanë ushtruar kontroll dhe më pas janë larguar me shpejtësi. Policia është njoftuar nga përfaqësuesit e firmës importuese të bananeve për episodin ku nga kontrolli në kontejner gjeti atë që trafikantët që i bën prit kamionit të maskuar e të armatosur nuk mundën të gjenin me skutive me banane, 119 kg kokainë. Deri tani, sipas hetimeve nisur nga ky fakt, kompania nuk dyshohet të jetë përfshirë në trafikun e kokainës. Por kur policia gjeti kokainë në Vaqar, përse në portin e Durrësit kontejneri doli i pastër? Burime thonë se ambalazhi i kutive me banane ku ishte fshehur droga mund të ketë qenë me rezolucion të lartë që nuk e kap rrezja e skanerit. Megjithatë nuk përjashtohet as mundësia që të kemi edhe korrupsion brenda punonjësve të kontrollit në port. Në drejtimin e hetimeve nga prokuroria e Tiranës u arrestuan për të marrë në pyetje dy shoferët e automjeteve të firmës së bananeve, Gëzim Kalaja 31 vjeç dhe Hasan Saliu 63 vjeç. Dhe administratori i firmës së bananeve të import-eksportit me vendet e Amerikës Latine, Marson Murataj, 34 vjeç, policia thot se vijon puna për identifikimin dhe kapjen e personave që kontrolluan kamionin që transportonte kontejnerin me lëndë narkotike.